Ani în gare pe școală? Për të transferuar në vëndin ku ta shumë shpërgatitur zëgjë për vlerësimin shëndetësor, për gjithë plan individual, për gjithë fëmijët edhe për shëndetësin gjithashtu. Kështu që bëhemi gati për të transferuar ndërkohë që presim edhe për familjarët e mi. Së në vëllë dhëmë? Jo, jam këtu. E më bërë dhe të duar e këmë? Ku janë? Si të takove apo si të takove të punë? Oh,